Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar, i kanë paraprirë si dhe ndikuar në ndryshimin e pushteteve në Shqipëri gjatë 30 viteve të pluralizmit si një element kyç për demokracinë. Në vitin 92, ambasadori i parë amerikan pas komunizmit në Shqipëri, William Ryerson, u angazhua hapur në mbështetje të opozitës së atëhershme duke u pozicionuar kundër regjimit që po lëkundej me në kryer Ramizalin. Vetëm 4 vjet më vonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës hodhën poshtë zgjedhjet e manipuluara të Sali Berishës të 26 majit 1996, lëvizje e cila u pasua me rrëzimin e regjimit të ri të Sali Berishës dhe Bashkim Gazidetës. Perëndimi u zhgënjye shumë shpejt për investimin tek Sali Berisha, i cili deformoi demokracinë e re, duke qeverisur me metodat e Ramizalis përmes zhdukjes së kundërshtarëve, shndërrimit të shish në një strukturë mafioze, vjedhjen e zgjedhjeve me dhunë, djegjen e gazetave, krijimin e piramidave e tjerë. Përplasja ishte ashpër, ku Sali Berisha shpalli non grata ambasadoren amerikane Marisa Lino, e cila pasoi Ryerson. Lufta përfundoi me përmbysjen nga pushteti të Sali Berishës në vitin 97. Një vit më pas, Sali Berisha, pasi nxori në prita Zemajdarin, shfrytëzoi vrasjen e tij për të marrë pushtetin përmes një grushti shteti. Në 14 shtator 98, edhe këtë herë ndërhyrja e amerikanëve ishte vendimtare. Përmes një ultimatumi, amerikanët detyruan Sali Berishën të tërhiqej. Në vitin 2005, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështetën rotacionin politik, ku Sali Berisha u rikthye edhe një herë në pushtet, edhe pse Fatos Nano mund të fitonte lehtësisht zgjedhjet, PS dorëzoi pushtetin përmes një manovre në gjykatën e zgjedhjeve, ku Berisha mori disa mandate në tavolin. 8 vite më vonë, në vitin 2013, ambasadori amerikan Alexander Arvizu u bëri thirrje shqiptarëve të përmbysin Sali Berishën nga pushteti. Vetëm një ditë para zgjedhjeve të qershorit 2013, Arvizu u bëri thirrje shqiptarëve që të votonin për rotacionin politik. Pas zgjedhjeve, Arvizu përshëndeti përmbysjen e Berishës nga pushteti duke e konsideruar një akt historik. Më parë, Berisha dhe Ilir Meta kërkuan të dëbonin nga Shqipëria ambasadorin amerikan John Withers, i cili u pasua nga Alexander Arvizu. Ata shpallën si të padëshiruar edhe Arvizun, si dhe pasuesin e tij Donald Lu, i cili u angazhua fort për miratimin dhe zbatimin e reformës në drejtësi. Megjithatë, qëndrimet e ambasadorëve amerikan të analizuara në kohë konfirmojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mbështesin asnjë band partiake të Tiranës, por vetëm shqiptarët. Ditët e fundit, ambasadorja aktuale amerikane Yuri Kim ka artikuluar dy mesazhe të qarta në mbështetje të rotacionit politik në zgjedhjet e 2021-shit. Mesazhin e parë Yuri Kim e dha në 26 maj të këtij viti, pas një takimi me Lulzim Bashën. Kim tha se me Bashën kishte folur për të ardhmen, duke i dhënë një mesazh të qartë Edi Ramës se ditët e tij janë të numëruara. Diskutimi ynë ishte i vendosur për të ardhmen dhe jo për të shkuarën. Mesazhin e dytë Yuri Kim e dha disa ditë më parë, teksa deklaroi se rotacioni politik është si qarkullimi i gjakut. Mendoj se rotacioni i pushtetit, nëse kjo është ajo që duan njerëzit, nëse kjo është ajo që njerëzit vendosin, është gjithmonë diçka e mirë në një demokraci, është si qarkullimi i gjakut, por është patjetër një nga ato gjërat ku e dini edhe në vendin tim, në fare pak muaj do të ketë zgjedhje, dhe në pak muaj në këtë vend do të ketë zgjedhje, shpresoj, dhe do të shohim çfarë do të vendosin njerëzit, tha Kim. Kjo deklaratë ka alarmuar kampin e rilindjes. Menjëherë më pas, Edi Rama doli me tezën e ndalimit të koalicioneve para zgjedhjeve, me qëllim për të mos lejuar bandën e Ilir Metës të bëhet pjesë e koalicionit të PD-s në zgjedhje. Nëse Rama arrin të ndaloj koalicionet, merr disa deputet dhe kështu mund të qëndrojë sërish në pushtet. Gjithsesi, si qëndrimi i Edi Ramës në pushtet, ashtu edhe ardhja në pushtet e PD-LSI është kundër interesit të shqiptarëve dhe interesit kombëtar. Alternimi i bandave në pushtet thjesht zgjat sundimin e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.